Dhe nga Berati kalojmë në Srarandë me Angela Lushen. Ati Angela, përshëndetje. Atëherë si është Srarandë sot me diell? Koha shumë e bukur në Srarandë, nuk e di, ka guximtar që lahen apo jo? Përshëndetje Thimi, Srarandë ka mot fantastik sot, pa dyshim është ashtu në çdo ditë pushimi, shtitori është të imbushur me njerëz, deti është i qetë, por jo sot nuk shohim guximtarë që jenë duke notuar, kështu që mjaftohen vetëm duke bërë shëtitjen buzdetit edhe duke shijuar gjithë atmosferën festive. Pa dyshim jemi zyrtarisht në dhjetor dhe atmosfera festive ndihet kudo që në dekoret e qytetit, pa dyshim në dekoret që gjitha familjet kanë bërë në shtëpitë e tyre, por pak nga pak po nisin edhe ato pazaret edhe shpenzimet e festave të fundvitit. Janë të moshuar të ata cilët janë më vulnerabël të thoja nga ana ekonomike, e për t'i lehtësuar sadopak pensionistët, është edhe bonusi i pensionit, janë rreth 700.000 pensionistë në të gjithë vendin cilët do të përfitojnë bonusin me një vlerë monetare prej 5.000 lekë të rejash. Në Srarandë vlen për të theksuar fakti që nga data 1 dhjetor kur bonusi mund të tërhiqej në zyrat e postës shqiptare janë dyndur për t'i tërhequr ato menjëherë pasi bonusi i pensionit ka qenë i mundshëm për t'u tërhequr. Të moshuarit shprehen jo të kënaqur me këtë bonus edhe me këtë shumë parash cilë do të marrin si ndihmë për të kaluar festat e fundvitit. Sipas tyre, të paktën për të përmbushur nevojat e tyre do duhet të ishte dyfishuar pensionet e tyre të ulta dhe shumë ma që nuk duket se u hyn fort në sy apo nuk u bën punë, duket se nuk do të ndryshoj asgjë për mënyrën se si do të festojnë këtë fundvit. Unë kam biseduar me një pjesë të mirë të moshuarve sot e shumë prej tyre thonë se ato paraj tërhoqën menjëherë për t'i bler medikamente të nevojshme apo të tjerë për të siguruar disa ushqime pak më shumë nga çfarë ka trueza e tyre zakonisht për t'ia lënë ditëve të festave. I kanë bler, i kanë lënë aty rezervë për t'i përdorur për ditët e fundvitit. Madje një moshuar po më thoshte që shkova e tërhoqja direkt bonusin për të bler sheqerin, miellin për të bërë baklavan, se ndoshta po mos kishim marrë këto para nuk do të kishim mundësi për t'i bler, kështu që në linjat të përgjithshme thuajse të gjithë të moshuar në Srarandë me pensionin apo me bonusin e pensionit nuk arrin dot të shkluajnë nevojat e detyrimet e tyre mujore, jo më pasaj të mendojnë për pjesën e festave, kështu që për gjitha ta besoj zgjidhja është e njëjtë, ndihma financiare që u japin fëmijët e tyre në emigracion apo një pjesë që jetojnë së bashku me fëmijët në një shtëpi e kanë pak më të lehtë anën financiare dhe patjetër të gëzohen festave pak më shumë pasi do të kenë kushte më të mira ekonomike. Okej, Angela, shumë faleminderit. Turoj edhe ty një fundjavë sa më të bukur dhe më të mbarë aty në Srarandë.